është e lejushme të bëj marrëveshje me një depo të materialit që nëse unë i bëj shitje 1000 euro apo rreth 100 euro nga kjo shitje më takojnë mua. Lejohet kjo s'prish punë. Don ti je puntor, je agent tregtar, ta i shet dhe për me të stimuluar i thot nëse ti shet kaq, kaq e përqindja që unë ti dhu. Nuk prish punë me këtë marrëveshje, nuk shoh që ka të lashe këtë aspekt.